Paqëndrueshmëria politike dhe ekonomike në Shqipëri, Kosovë, Maqedoninë e Veriut dhe Malë të Zi nxiti reorganizimin e disa lobistëve të njohur shqiptar në SBA në nëmbrellën e një organizate të re të quajtur Kongresi Panshqiptar Amerikan. Synimi i tyre është kthimi i ndikimit që shqiptarët kishin në politikën amerikane gjatë viteve 90. Dikur mas vitit 2000 për shembull kemi qenë konsideruar lobi i katërt më i fuqishëm në Shtetet Bashkuara. Por më shumë të mas parasimit të Kosovës ka ndodhur një zbehje, edhe një shurje të aktivitetit struktural, mund të thonë. Antari i bordit të kësaj organizate, Martin Vulaj, thot për zërin e Amerikës se misioni i tyre nuk është vetëm lobimi për çështje të caktuara, por edhe informimi i politikbërësve amerikan për situatën në rajon dhe promovimin e vlerave shqiptare. Ai shton se angazhimi në këtë kohë është i domosdoshëm, pasi sipas tij vendet e rajonit po vën themelet e së ardhmes së tyre. Nëse më duhet me përdor vetëm një fjali, është me sigurua se Shtetet e Bashkuara kanë me majt vëmendjen në botën shqiptare. Edhe kjo i përfshin gjitha nënqeshtjet. Nënqeshtja është nevoja për ndihmën e zhvillimit ekonomik, që është domosdoshme që me pas mundësi me integrua atë rajon në Evropë. Përfundimin e shtetësimit të Kosovës, me gjitha ato nënqeshtje që edhe sfidat që ka Kosova, rreth dialogut, marrëdhëniet me Evropës, droja se Amerika ja lëshon Evropës në dorë komplet procesin e Kosovës, edhe Evropa nuk e ka njëjtën, nuk e shikon shqiptarët njësoj si i shikon Amerika, mund të mështu. Zoti Vulaj nuk mendon se është zbehur interesimi i SBA-s për rajonin, por shton se prioritetet e saj edhe mund të ndryshojnë, prandaj organizata synon të jetë kujdestare e miqësisë dhe angazhimit amerikan. Sidomos në këtë kohë që me sfidat e mëdha që ka Amerika, që po sfidohet edhe nga Kina, nga Rusia, problemet që kanë me Iranin, ne shqiptarë nga njëherë harrojmë se ne nuk jemi epiqendra e botës. Jemi në një cep të vogël që pak kush në këtë qytet këtu në Washington din shumë për ne. Veçanërisht në Kosovë, me ardhjen e presidentit Joe Biden në Shtëpinë e Bardhë, u rritën edhe pritshmëritë nga Shtetet e Bashkuara. Megjithatë, në Kongresin Panshqiptar Amerikan mendojnë se kjo marrëdhënie duhet ushqyer. Nuk ka dyshim se presidenti Biden ka një histori të lavdishme, mund të them, kash si interesat tona dhe edhe marrëdhëniet e tij, jo vetëm me komunitetin, po edhe me rajonin. Problemi është se besoj se janë shumë gabim me mu përqendrua në këto emocionet që ekzistojnë. Se si presidenti Amerikës, ai duhet me shikua interesat e Amerikës, edhe sfidat që i ka, edhe problemet janë shumë më të mëdhej sa ato problemet që kemi na. Edhe besoj se është gabim nëse strategjia jonë varet në këto emocione që ka presidenti. Ky president ka qenë edhe zëvendës president për 8 vjetë, në një kohë që Shtëpia e Bardhë nuk o marë fare as me Shqipërinë, as me Kosovën, kështu, ose mund të thëmë në njërë minimale. Nuk është se interesat nuk kanë qenë aty, kanë qenë, po ka pas interesat tjera, që kanë marë prioritet. Edhe kjo nikosisht ka ndohë në një kohë që nuk ka egzistua këj komponenti i diasporis. Zoti Vulaj thotë se mënyra më e mire komunikimit me udhëheqësit shqiptar janë kanalet institucionale duke mos u dhënë rëndësi emrave. Në këtë mënyrë, thot ai, shmangin sfidat që mund të vinë nga krizat politike në rajon. Ky boshllaku që ka ekzistua e besoj se vret nga gjitha palët, se sa nevojshme është ky komponent. Edhe që me te kalua këto sfidat që i përmendet ju, na duhet me kriju marrëdhënie strukturale mes diasporës edhe shtetit, që nuk varen prej individet, nuk varen prej partivet, nuk varen as prej individeve këtu, por që me ngri këto struktura që me pas synime afatgjate edhe me pas komunikim të vazhdueshme pavarësisht se kush është në këtë karrik edhe kush është në atë karrik, që me institucionalizua marrëdhëniet është e vetmja mënyrë që mund të avancojmë. Sipas veprimtarit Vulaj, Kongresi Panshqiptar Amerikan synon të përfaqësojë të gjithë shqiptarët.
Nuk e kemi krijuar këtë organizat me sfidua tjertë, po me bashkëpunua me tjertë. Edhe synimi jonë është që me inkludua sa ma shumë, jo vetëm organizat, po edhe individ, nga gjitha qendrat shqiptar-amerikane që ekzistojnë në shtetet bashkura. Me antarësua që të kemi me mija, 10,000 antarë, dhe me procesua gjithë detajat e demografisë tyre, domethënë ku banojnë, cilit parti i takojnë, a votojnë, nuk votojnë, a janë të regjistruar, që me mundësua ata me regjistruar, edhe me se kur vinë fushatat dhe ndryshme në Shtetet e Bashkuara me di se cilin komunitet mund të aktivizojmë, sa antar kemi aty, cili kongresmen apo senator i përfaqëson, ose deri te zgjedhjet presidenciale që kemi pa në këtë zgjedhje që kaluan, se Amerikan kanë pas ndikim, edhe po të ishim më të organizuam, kishim pas edhe shumë ndikim. Para më shumë se një muaji, Kongresi Panshqiptar Amerikan hapi zyre në kryeqytetin Washington, ndërsa kam filluar aktivitetet dhe takimet e para me zyrtar të lartë të shtetit Amerikan. Për Zërin e Amerikës, Burim Gozhuli, Washington.